Lirim, a i din çka ka me pas 3 me 2 shtator? Ki me nalë xhelozina? Jo zemër, kjo ka me vazhdu hala edhe pak. O, ku, ku. Me 2 shtator fillojnë grupët e reja të RNAO. Jo që keni mu shkru në grupet e reja, i keni minus 20% zbritje në Fushë Kosovë apo në Prishtinë. Minus 20% zbritje për grupet e reja. Që keni urgjente apo jo me mësu gjuhën gjermane në mënyrat më të mira, mos ezitoni, shkrunu te grupet e reja. Në Kosovë, për ma lirë edhe ma shpejt edhe ma mirë, nuk mundesh me mësu gjuhën kërkon tjetër përveç te Renau. Kështu që, njerëz, mos ezitoni. Grupet e reja fillojnë me 2 shtator edhe i keni minus 20% zbritje. Let's go! 1500, 1700 rrogat për personat që dinë me fol gjermanisht në Kosovë. Kështu që, njerëz, mos ezitoni, shkoni, mësoni gjuhët te re Nao. Ka qenë vetëm në Prishtinë, tani është edhe në Fushë Kosovë, kështu që mo nuk keni arsye për mos me u shkru te kurset e Renaos. Inshallah vinë edhe në Ferizaj, be. Inshallah vinë edhe në Tetovë. Renao, Po. Tetovë edhe në Ferizaj, s'keni qare ba. Ju presim.